Dëshirojmë agjerim të lehtë dhe iftar të këndshëm. Ëmbël lire. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم نعمërta Allahut të gjithë mëshirshmit më shërbërësit. Falënderimet dhe lavdrimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhalla shanuhu. Salavat e selamet për shëndetjet tona ja dërgojmë pejgamberit ton Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbar atyre që ndjekin rrugën e tij në ditën e gjykimit. Të nderuar të shikues, vëllezër dhe motra, kudo që jeni dhe na shikoni nëpërmjet ekranit të rtvbesës, por edhe nëpërmjet Facebookut ton, ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi ju, mbi familjet tuaja dhe mbi bashkëshortin ton. Ishte imam i nderuar nga Prizreni, Tahir Efendi Thaçi, që për neve lexoi ajetet e fundit nga sureja El Hashr, ajete me plot kuptim, ajete të cilat tregojnë edhe për madhrinë e Zotit, për emrat e bukur të Allahut xhalla shanu që i ka përmes këtyre ajete. Prandaj falenderojmë edhe një herë për këtë kohë që gjeti edhe sonte, pra ishte me ne në fillim të ligjëratës sonë. Të nderuar të shikues, emisioni ynë para iftarit, që i cili emitohet çdo natë nga ora 19 në rtvbesa, është emision jo vetëm fetar, është emision informativ, është emision shkencor, është emision ku në to neve debatojnë gjatë këtyre minutave debatojnë për tema të ndryshme. Prandaj edhe sonte do të kemi pak një temë më ndryshe se ditëve tjera, se netëve tjera. Sonte do të flasim rreth agjerimit në të kaluar dhe sot në Shqipëri. Do të flasim si ishte muaji i Ramazanit, si bënin muslimanët agjerimin gjatë kohës së komunizmit, si erdhi deri tek demokracia dhe më pas agjerimi i Ramazanit gjatë ditëve të sotshme në Shqipëri, në veçanti në rrethin e Pukës, pra në veri të Shqipërisë, për temë cilën ne kemi ftuar sonte në studion ton të hapur këtu për nga konaku xhamisë së Pashës, miftiun e rrethit Pukës, miftiun e nderuar Gzim Efendi Kopanin. Miftimi s'keni ardhur. Spari faleminderit për kohën që gjetët, erdhët dhe jeni lodhur, ndoshta është bërë bukur një rrugë e gjatë nga Puka derisa keni ardhur këtu. Mirë po, një me njohje nga gjithë një nga stafit e rtvbesës për kohën që erdhët, dhe këto minuta sa dhe pak. Do t'i ndajmë disa çaste me gjithë teleshikuesit tanë, se ndoshta ka shumë për teleshikuesit tanë nuk kanë njohuri
ose kemi ndëgjuara më shumë se sa nga të vërteta që mund të na i flit në sonte. Mufti, me vërtet ato vitet e komunizmit mund të themi ishin vitet të errta, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe këtu tek ne, edhe më gjerë dihet shumë mirë ajo kohë kur luftohej Islami në katër anët. Do të flasim fillimisht për komunizmin. Pse komunizmi ndaloi fillimisht pra ato vitet e para, pse vendosën ta ndalojnë fen, pra cili ishte qëllimi i tyre që të vinë deri te ky vendim? Do të uroj të gjithë besimtarët musliman të Prizrenit, Kosovës, të gjithë shqiptarët kudo që ndjen, me agjerim pranuar e mbar inshallah edhe me xhenet të Allahu. Amin. Të flasësh për komunizmin, ne sot e kemi të lehtë, por me të vërtetë ashtu siç e thatë edhe ju, komunizmi është një ndër hallkat më të zeza të cilat ka kalu populli shqiptar, sepse ai preku aty ku nuk duhet të prisë, është shpirti, preku besimin. Cila është arsyeja? Regjimi komunist kur vuni i re se të gjitha elementet e tjerë po fillon të reagonin, sidomos kleri islam, ato fillon të shpërndajnë një propagandë të quajtur krijimi i njeriu të ri. Kjo propagandë në vetveten e vet kishte si ide, si për qëllim krijimin e disa virtyteve, veseve, traditave, zakoneve, jashtëparimeve fetare, jashtëparimeve dhe tradita shqiptare, por duke u mbështetur tek një individ që ishte udhëheqja e sistemit ose regjimit komunist. Pra, që t'i hiqte qafe eliten. Ne kemi Hafiz Ali Koçën, i cili në librat e tij i ka bën një para lajmim ardhjes së këtij regjimi, bllokimit të fesë, hedhjen poshtë të besimit. Dhe ky regjim, duke kriju këtë lloj propagande, duke filluar nga viti 1944, filloi të krijon të rrej bazë për forcimin edhe mbajtjen sa më gjatë të këtij regjimi. Pra duke krijuar mitin, duke hedhur populli dend e krijimit një njeriu të ri, por sipas regjimit. Pra duke zhvesh ata nga morali, duke zhvesh ata nga besimi, duke zhvesh ata nga normat të cilat ne, elhamdulillah Zotit, mbas vitit 1990 u rikthyn. Pra sistemi komunist ishte një etapë e zezë për Shqipërinë. Pra më tepër për zonën ku unë përfaqësoj, rrethin e Pukës, sepse rrethi jon përveç se kishte edhe këtë sistem regjim të zi, të errët, dashakeqës, denigrues, kishte edhe venin, terrenin e vështirë, kishte edhe varfërinë, të cilat kur bashkuan bosh të gjitha këto krijuan një vështirësi të jashtëzakonshme në popullat. Jo vetëm në aspektin e jetës përditshme, por edhe në aspektin shpirtëror. Se ne e dim fort mirë kur Allahu thot ku njeriu i humbet shpresa, i humbet gjithçka. Pra ne Allahu ne thot në Kur'an mos e humbni shpresën. Por në ato kohë, në ato vite, në ato muaj, në ato ditë, shpresa ka qenë shumë e venitur, shumë e dërmuar, shumë e dobësuar. Sepse kanë prek zemrën, kanë prek shpirtin e njerëzve, kanë prek familjen, kanë arrit me propagandën e tyre që me vendos njerëzit vllau me bë spionën e vllaut, me hir e pa hir. E nëse nuk e bënin, denigroheshin publikisht, internoheshin nga një vend disi i mirë ku kishin familjen në një vend shumë të thellë, apo burgim, apo pushkatim. Nuk e di nëse më lejohet një rast i parë i cili ky regjim ku e hedhi idenë e krijimit njeriu të ri dhe ndalesës së fesë, po xhallarët ishin kundër. I pari që është pushkatu ka qenë një imam në Tiranë,
imami i xhamisë së Saukut, është pushkatu. Vetëm sa ai doli kundër tynësh veprimeve dashakeqe, denigruese të familjes, të fesë, të besimit, të traditës, të dashurisë. Edhe kjo boni që me pas shumë vrasje, me pas shumë internime të intelektualëve, të klerikëve, të hoxhallarëve, të familjeve të neshme, të familjeve besimtare, të njerëzve besimtar, aq sa me kanë tregu se unë jam i ri edhe nuk e kam përjetuar regjim kur policët dëshironin të në një familje, fëmijët e asaj shtëpie pyesnin çka ka bërë babaj. Nuk arrinin me kuptu se pse po internohet. Internoheshin njerëzit edhe pse a shikoni dritë në imsak se mos ashtë të bë syfyrin. Vetëm se kanë shikuar një dritë. Pra njerëzit në atë kohë nuk kanë kënë të zot, s'kan pas forcë me niz azjarë me ngro ushqime për me bë syfyrin. E këtu në fillim flas, se pastaj më vonë ligji erdhi duke u shpërsu jashtëzakonisht mërësisht, të se u ndalu fare. Pse? Sepse u ndërprej koka. U ndërprej, u largun, u internon hoxhallart, u mbyllën xhamia. Dhe kjo, dhe fëmijët pyesin çka ka bë babai jon, pse ose pse po largon, pse po marrin. Ka kënë pra një hall i madh. Ka kënë një vujtje e madhe. Ndryshe nga Kosova. Kosova ka pas lirën e besimit. E ne për vetës ja kena bë. Dikush ndoshta ka dësht që neve t'jemi kështu, dikush ka bashkëpunu, apo me pas neve kena vujt një sistem të atill që vazhdon ende dhe sot ta vuajmë. Siç për shembull, hoqi festë fetare, bajramet. Fitë bajramin edhe ku bën bajramin. Edhe i zhvendosi këto, i zëvendësoi këto me festën e vitit të ri. Me pije alkolike, me gjëra dhe kështu me radhë, të cilat neve sot nuk na përcjellën në atë mënyrë, pra nëpërmjet regjimit komunist, por na sjellën në mënyrë reklamuese në një formë tjetër. Por elhamdulillah Zotit, inshallah rikthimi do të jetë edhe i mirë, edhe i këndshëm edhe për ne. Inshallah, mufti, padyshim që në atë kohë regjimi, pra me gjitha ato strategjitë e veta, kishte mënyra për ndalimin e fesë. Cilat ishin disa për atyre mënyrave që u munduan dhe i zbatuan në teren për ndalimin e fesë, pra qoftë praktikimin e namazit, agjerimin Ramazanit, ose edhe obligime tjera që i ka besimtari musliman ndaj Zotit Xheleshanu. Regjimi komunist në fillimet e tij dhe me pas mbasi zore dhe ligjin, ndalej me ligj fen, filloi dhe ndërtoi një plan pune, jo vetëm për qytetet, por qoftë edhe për një fshat më të thellë. Ndërtoi sistemin e spionimit, propagandës denigruese. Edhe filloi të hapte një propagandë aty që çonte feja është opium për popullin, është lavazh për popullin, ose udhëheqësit fetar edhe islam janë në shërbim të agjendave të huaja. Nuk ja dojnë të mirën atë dhot, mashtrojnë popullin. Dhe ky regjim i quajti armisht të popullit. E duke i quajtur armisht të popullit, kush guxonte pastaj një afro hoxhës? Se nëse ti sulmon të parin, pra të parin e vendos të shënjestër, kush është ai që ofronte pastaj hoxhës? Pra, filloi më njëherë denigrimi, propaganda denigruese, dënuese ndaj udhëheqësve shpirtëror islam, ndaj imamëve, ndaj muftive, ndaj muezinave, ndaj hafizave. Neve dhe ish kryetari në Komunitetin Musliman të Shqipërisë, Sabri Koçi, qofti i xhenetit. Ai vetëm se ka kënë i këtij rangu u dënu shumë hoxhallar tjerë, po të njëjtën, pra fillon edhe shputën elitën. E xhamia pa imam nuk mund funksionojnë, pa muezin nuk mund funksionojnë. Duke mos funksionuar, largohet edhe xhamati, largohet edhe xhamia. Dhe në shumë raste ku i qunin armiqt të popullit, ç'a bënin?
e heqnin imamin ose muzinin nga detyra që ishte në xhami, u mbyllën xhamit në çfarë forme, duke i thujt vende të cilat nuk kanë nevojë, janë vende të cilat e prishin dhe dëmtojnë atë dhënë familjen dhe fillon prishin e xhamiave, edhe të kishave, edhe sinagogave, të gjitha komunitetet fetare, tyrbet po ashtu. Për arsye se ato dëshironin që të mos kishin kundërshtar, të mos kishin një zakonar që i kritikonte ato. Edhe në këtë mënyrë tregon për në fshatin, për shembull në fshatin tonë, në fshatin Qerret, ku është vendos po mushem minarja e xhamisë së fshatit Qerret, 100% musliman si fshat, anë bashku populli, fshati. E paken nuk kishin forcë, nuk kishin atë guxim që me reagu njëri e kanë shiku minorën duke shem pa pas asnjë lloj mundësi alternative që të bëj dikur diçka që të ndalohet. Ku një kohë për imamin e fshatit të gjithë kishin respekt. Aq respekt sa që ku kalon ai ose ku vinte muaji i Ramazanit, të gjithë e thirrnin me radhë në shtëpia. Si ka mundësi pra ky sistem, ky regjim me prish këtë mesazh, këtë traditë kaq të madhe, po marrim këtë fshat. Ose mënyra tjetër. Kemi pas një hoxh në Puk, e ka pas emrin Sahit Hoxha, Allahu më mëshiroft, që regjimi me mos zbatu ligji kishin marrë informacion që hoxha do të krynte faljen e fitë e Bajramit. Dhe sistemi, regjimi dërgon natën e Bajramit policin të shtëpia. Këtë ma ka tregu djali vet, Ramadan Hoxha. Dërgon policin i vogël ka qenë. Dërgon sot është 70 vjeç, dërgon policin rrethën shtëpinë e tij me qëllimin me arrestu hoxhën që nesër mos kryhet falja e Bajramit. Të mos kryhet falja e Bajramit. Tregon thot kontrollon gjithë shtëpinë. Çka kishte libra fetar, i morën. Edhe falja e Bajramit nuk u kry. Këto kanë kënë mënyra. Këto kanë kënë mënyra denigruese. Internimet, burgimet, dihen, edhe po shkatimet po ashtu. Mënyra tjera tregonin mbasi ligji erdhi fuqizu për u ndalu totalisht kultet, xhamiat, edhe u kthyn në depo, edhe u shemen, u kthyn magazina, u kthyn në zyrat të partisë, të regjimit. Tregonin se imamet, hoxhallarët ose shtëpiat besimtare i dërgonin në punë të vështira. Detyroheshin vetë me marrë shportën me bukë, se nëse nuk e kishin në Ramazan shportën me bukë, e dallonin me njëherë regjimi se ky është duke marrë Ramazan. U detyronin duke kena gjyshën me marrë shportën me bukë me veti, se edhe unë jam si ju, që mos më ranë syj. Kash i ashtë ka kënë si regjim. Edhe thot, u deshka me marrë bukën afer, sepse vinin e kontrollanin. Ose kur punënin tokët, në tregonin, ishim agjerushën, thot, shumë besimtar me kanë tregu, të moshës se thyër, që ku punënin me për ara, sepse bënin aksione. Regjimi në atë kohë bënin aksione të ndryshme. Aksione për pemë, për mjellën e pemë, aksione për ura, për me hap rrugë me krah e kështu. Dhe thot, ku e dallonin ato që ne nuk pimin ujë, vinin edhe na ofronin ujë me pi me zor. Për me prish regjim, se dallonin. E dallonin. Kaq i vështirë ka qenë në kohën e sistemit dhe regjimit komunist. Sistemi dhe regjimi komunist arritimi i bën njerëzit i zhveshin nga besimi, i zhveshin nga morali, tradita që ne kishim më parë. Tregon për një tjetër rast, paktën në zonën tonë, që hoxhën, familjen e hoxhës nuk e kanë lënë me pëcu as normën, por përveç si dërgojnë me punë të vështira, as normën nuk e lënin me plotësu. Çfarë është norma? Mos me marr kuotën e rrogës së plot, me marr kuotën e normës minimale,
që mos më arrit dot me majtë familjen, për më udhërzu totalisht. Familjet e imamëve, familjet besimtare, musliman, me këtë lloj sistemi, me këtë lloj pikëzimi, si po ta quajmë, duke denigruar në mosën dërmuesit e tyre, në mosën më të gjerë më. Kjo është unike, nuk ka ndonjë botë kështu. Shqipëria është rast unik në botë. Sistemi regjimi komunist është sistem unik, i veçantë, i pashembull. Edhe këtë e boni kulti i unit, këtë e boni kulti i regjimit, cili ishte në Hoxha. Pavarësisht se kishte mbi emrin e Hoxha, por veprimet e tij ishin totalisht kundër interesit të Islamit. Mufti, me të vërtetë këto që i flitni, ndoshta mund të them shumë prej gjeneratës time, 70-tave, 80-ta që janë të lindur, ndoshta është diçka e pamendueshme për ta. Mirë, pa atë në realitetit që i thatë ju, kemi dëgjuar edhe prej plegjve për ato vitet e herta të Shqipërisë, ku edhe rrallë ose hiç nuk mund të shkonin të vizitonin të afërmin që i kishin. Për shembull në zonën e Hasit tu tek ne, ka patur familje që janë ndarë në dy pjesë. Një pjesë e familjes ka mbetur në anën e Shqipërisë, pjesa tjetër ka mbetur në anën e Kosovës. Ndoshta me vite të tëra nuk janë takuar pikërisht për shkak të regjimit, po ka qenë edhe feja njëra prej shkaqeve. Pas gjitha këtyre fjalëve që i thatë, vetëm se filloi maltretimi xhallarët. Çka bë më pas me xhallarët edhe xhamit? A filloi pra sistemi komunist hala ende më shumë që të bëjë trysni dhe presion mbi xhallarët, cilat ishin ato format dhe mënyrat e përsekutimit që bën të regjimin atko, që ndaj xhallarëve, po qoftë edhe ndaj xhamive, përmendën disa prej xhamive që bën edhe depo magazine. Atëherë, nëse do ta përshkruajmë në mënyrë të përmbledhur regjimin e asaj kohe, ishte si qëllim uljen, sepse uljen e nivelit ose dashurisë së popullit ndaj besimit, ndaj xhamisë, edhe ndaj feve të tjera, sepse ato e dinin fort mirë që besimi kishte një zëndë, një vend shumë të rëndësishëm në zemrat e qytetarëve. Ato çfarë forme ndoqën? Ndoqën këtë formë siç ishte forma e pushkatimit, siç përmenda rastin e Hoxhës. Ndoqën format e denigrimit publik. Denigrimit publik, për shembull, shikoni se Hoxha nuk veshet në formën e duhur, thojza moderne të asaj kohe. Ose shikoni, nuk pastrohet, nuk shikoni se si e mon mjekrën, ose mon qalmen. Edhe këto fillon format, simbolet islamit, u ndalun, librat islamu ndalun, kultet islamu ndalun, po flas islame, po edhe një të ngjallë të komuniteteve të tjera fetare. U ndalu veshja, mbulesa. Për shembull në fshatin në Çarret tregohen nuk ka pas gru në fshat që nuk e ka pas hijabin. Nuk ka kene mulume, por nuk ka pas asnjë gru që nuk ka kene mulume me shami. E ky sistem i bëni të gjithë që t'i heqin shamijat. I bëni të gjithë gjasme të barabartë, si burri dhe gruaja, burri me bardhë edhe ato gjëra të cilat ne sot nuk imagjinojmë. Për shembull, ka pas raste që merrnin një shofere, e mësonin demek se një shofere, një gru dinte mi dhon makinë dhe ata reklamonin. Ku një kohë tjera nuk e kishin fare haberin. Dhe si për mi bë baraz, kjo është vlera, për me tregu vlerën, këtë e bënin. Pra, ndalimin e simboleve, të kulteve, ndalimin e veshjeve islame, denigrimin, internimin e hoxhallarëve, imamëve, muftive, mbyllja e shkollave, ose në fillim u kontrollon shkollat, pra medreset, me tepet, më pas u mbyllën totalisht. Këto ishin forma të cilat ishin shumë të ashpra, se duke qenë se muslimani pa besim, islam, pa udhëheqësin, nuk mundet dot me një përcjell brezit të ri. Dhe këtë ato arritën me sukses. Arritën me sukses në atë shkallë saqë është e pashpjegueshme, se të shikohet tjetri duke denigruar publikisht. Se ato kanë pas një zakon ky regjim, në 6 mjesit ose në 7 mjesit me lexu gazetën e partisë. Edhe në gazetën e partisë
kishte raste që kishte njoftim për rufe, shpallje rufe. Edhe ato raste shpallje rufe mund të gjithë ishin u tregoshin të kujdesshëm që mos me dal aty, se nëse delti aty nga qyteti internohesh në Spash, në burg. Familja nuk e dinte ku do të shkonte, si do të jetonte. Pra këto kanë kënë format denigruese. Si njeriu muslimane dhe popullata mu largu nga besimi i vet. Për këtë arsye, ato tregojnë për shembull që hoxhallarëve, familjeve besimtare kanë arrit deri në atë pikë që me vendos edhe spion të shtëpia. Tregojnë një rast në një fshat, familja ngrihet, përgatitet për me hap edhe me qel iftarin. Mbyllin me batanije drejtaret, penxheret, që mos mi po njëri se qa po bojnë mrena. Kanë arrit me thy dyrt regjimi për me hine mi gjetë mrena. Dhe kanë thonë se familjen e kimi pas në udhtim, ose fëmijët na kanë kërkuar ushqim dhe kimi kënë duke i dhënë atynesh. Po pse pra nuk argumenton dhe dot se ishte batania që ishte vendos drejtare, edhe jo internoshin, për një veprim kaq të vogël. Pa imagjino me shkuti njëri tjetri për më uru për bajrame. Ishte pa mundën. Kur një kohë 3 ditë më pashme, ishte që me shku muslimanet, madje edhe me daulle nga një fshat në një fshat tjetër, duke bë edhe për imagjinoni fëmijët ka kenë një harë shumë e madhe. Fëmijët në shtëpi dinin edhe bënin urime, edhe familjarët i jepnin një në shej respekti për t'i afruar ato, i jepnin një dhuratë natyre, në atë ku nuk ka pas çokolata e gjana si që kemi në sot. Por një lug hall. Kjo është ku e mendon sot, është diçka të cilën neve me vërtet nuk mundemi dot me përjetu. As me imagjinu. Por fol Zotit, ato besimin e kanë marrë në zemër, e kanë marrë në shpirt. E më njëherë me të ardhur sistemi i ri, i lirisë së besimit, filizat fillon të ringrihen, por ringritja shumë e ngadalë në disa zona. Për shembull në zonën tonë shumë e ngadalë, sepse luajtën rol kryesor 2 element, që ishte zonë e thellë, zonë e varfën, edhe regjimi luante rol shumë më të thjeshtë dhe shumë më shpejt zinte vend në këto zona për shkak të varfërisë edhe terrenit. Dhe po ashtu, edhe rikthimi po ashtu bëhet shumë i vështirë në këto zona. Njerëzit edhe sot vazhdojnë thotë unë jam ateist. Pse? Sepse ato e kanë besu partinë si kult, si fe tyne. Pra i kanë rrahosha totalisht. Pse? Sepse fillon edhe të joshen. Ato se afrohen të partia, ato se afrohen të ky lloj sistemi, regjimi, fillon të joshen, kush spiononte, fillon të joshen po ashtu, fillon të, për shembull, qyteti i Pukës nuk ka qenë. Qyteti aktual i Pukës është ndërtuar në kohën e regjimit komunist. Ato të cilët ishin më vullnet mirë, që shqipenin më mirë këtij regjimi, u menin nga një fshat i thellë dhe u soshën aty. E këto pastaj shqipenin shumë me zell regjimit. Pra gabimi ka qenë edhe te ne, gabimi ka qenë edhe po njeriu nëse humb besimin te Zoti, interesi zëven shumë shpejt. Shumë shpejt. Fjallë mëfti, kthehemi sërish besimit islam në atë kohë, pra ishte me të vërtet vite të vështira dhe Zoti dhashë kur më mos kthehet jo në Shqipëri, po asku në botë, edhe ato vende që janë ende duke sundur nga ky regjim, pra Zoti që të lirohen pra për këtij regjimi të kopshëm ose të errët, që mund të themi. Xhamit ran nga funksioni, hoxhallart u maltretuan, u mbytën dhe filloi pra një maltretim total, jo vetëm psiqik, po ju thot edhe fizik që i banë muslimanët. Si arrin besimtarët muslimanë në atë kohë që ta mbajnë fenë islame, edhe Ramazani, si arrinte për shembull një besimtar që ta agjeronte Ramazanin, kurse dihej me liç që ishte ndaluar, madje siç përmendën rastin edhe ju,
kur kishte raste vinë kontrollon edhe në shtëpi, a janë duke bërë iftar apo nuk janë duke bërë iftar? Besimi në Zot, kush e ka besimin në Allah të sinqert, ai kur nuk dorëzohet. Neve, nëse kushtet janë të atilla në fen islame që të rrezikohet të qenërit tënë të kësaj jete, ti adhuroj Zotin qoftë me lëviz edhe çerpiket. Ka këtë hapësirë fe islame. S'ke mundësi, në ka rrigë lutu, në ka dhënë Zoti këtë lehtësi. Për shembull, më ka bërë përshtypje me tregojnë se sot ne kemi imsakijet, si Ramazani, si kanë arrit me të marrin lajmin e imsakut apo të iftarit. Ose edhe fillimin e Ramazanit. Ose edhe fillimin. Që në mbyllur Shqipërinë në ato vite pra të kanë djek hanën, kanë kënë ashtë me zemër, kanë kënë të aftë me lizu hanën, se kur është hana, kanë majtë përmendësh, sot ne nuk i majmë. Pse, sepse i kemi hazre, kemi dati gjithka. Ato kanë majtë përmendësh, se cilë mu jemi dhe qërë shenjash, ka, si shka thonë profeti selam, për fillimin Ramazanit, në mënin arrini me kuptu rumullaku në hanës a ka hynë apo jo Ramazani. Ndërsa në syfyr yllën në parë, ashtu edhe një iftar yjet, kanë djek yjet, yllën e Afroditës për shembull. Pra kanë qëndru edhe fshetas ka pos rase që nëse Ramazani ka rastis Ramazani edhe në verë, kanë hypë në penë sikur janë duke morë qëshijat, të vilë qëshijat, për me ndjek yllin. Se mos me dalë në borë me të shiku tjetë, se i e duke shiku, se po dole e ke shpall vetën pasaj, se qa po banë, dhe në këtë shkallë. Pra, besimin në Allahun Gjeleshanehu, sot duke në gjëra të cilat ku i tregojmë, duke në gjëra, ka mundësi që kanë ndodhë këto në Shqipëri? Kanë ndodhë. Ne sot jemi në demokraci. Liria fjalës, ka për atyre që sot, thot, nuk duhet gjatë besimi, ta rikthejmë edhe një herë. Ne kemi pas raste edhe sot, edhe tani në demokraci që të ndalohen vajzat me shamin në përshkolla. Po në atë kohë, që ka kene ndaluar me ligj, por nuk kanë besimi në Allahun ka kene në atë shkallë që ato me ndjek, me i marrë informacionet, kanë pas diturit në plot në gjetjen e muajit të Ramazanit. Pisa ka pas raste që hoxha rrezikonte edhe dilte e njoftonte njerëz se ka hin koha e Ramazanit, ka orë muaji i Ramazanit, rrezikonte jetën. Sepse nuk e dinte se personi që i tregonte këtë vit, a është ai viti të kaluar besimtar apo jo? A është kthy ka sistem? Apo kthy. Rrezikonte shumë. Ne sot me një sistem social, internet, shpërndajmë, hajde të marrim dhe sevapet për me lëmoj pari se një muaj në Ramazan. Në atë kohë nuk ka kënë kështu, asë me makina jo. Mufti, vim vitet e 90-ta, demokracia e bërit vjetën, pra me ardhën e demokracisë shumë gjëra ndryshun në Shqipëri, po edhe ma gjëra ato vitet e demokracisë përfshin edhe shumë vende tjera të botës ku ra komunizmi. Si e rimori veten besimi islam në Shqipërinë përgjithësi, e në veçanti në rrethin e Pukës, në verit të Shqipërisë ku jeni edhe ju? Puka ka pas fatin që ngritja, rikthimi, rihapja besimit islam filloi nga qyteti i Shkodrës, nga xhamia e Plumit. Ne, muslimanët e Pukës, ka kenë një delegacion nga Puka, ku morën vesh në 19 nishin, që u hap edhe do të falej gjumaja parë nga Sabir Koçi, Hafiz Sabir Koçi, Allahu e mëshiroft. Amin. Një delegacion nga Puka kanë zëprin Shkodër. Pra fati juën, për shembull në zonën e Pukës, është që u ngrit dhe u fal gjumaja parë afër një qytetit ton, afër një zone siç ishte Shkodra. Si u ngrit, unë do të flas për zonën time, si u ngrit, fillon besimtarët të afrohen vetë. Shtëpijat ku kanë pas imam, hoxhallar, fillon të afrohen të muftiu, ja saj kohe, Haxhi Elias Hoxha,
Allahu më shëroft, i cili nuk jeton më. Edhe ky ka keni dënuar me burgim nga regjimi komunist. I kërkonin myftisë se ne dëshirojmë të ringrejmë institucionin tonë, myftinin. Treguan se kanë fal bajramet sa në një zyre institucioni, sa në një zyre tjetër, në qytetin e Pugës. Më pas fillon të ngrihet Këshilli Islam në qytetin e Pugës, sepse xhamia vjetër ishte shem 3 herë. 3 herë xhamia Kodahanit flas, ishte prish. Ishte përdor një herë ishte prish nga austriakët, një herë nga regjimi komunist. Më pas nga vetë kushtet atmosferike kanë fal bajramin teja xhami, në bord asaj xhamia. Sot ne nuk kemi të ngritur këtë xhami, po punojmë inshallah për ngritjen e saj. Dhe kanë dhënë shenjën e parë duke fal bajramin aty jashtë. S'kan ditë asgjë gjë. Janë ul, janë ngrit ashtu siç kanë ditë. As shahadetin, aq shumë u lë truri se as shahadetin nuk e din. Nuk e kanë ditë në atë kohë. Dhe me këtë lëvizje u ngritën antar të Këshillit të Myftinisë. U ndërtu xhamia në qytetin e Pugës. Fillon të dërgohen në shkolla në me medrese djemë të ri, vajza, të cilët me shpresë u erdhen dhe u vendosën në qytetin e Pugës. Mufti, jemi minutat e fundit të emisionit tonë. Ajo që po du dalim tash edhe diçka disa fjalë. Ka edhe shumë për të folur, por inshallah shpresojmë që të kemi edhe emisione tjera, të flasim pak edhe për aspekte tjera të islamit pas viteve të 90-ta. Cila është atmosfera e Ramazanit tash në këto vitet e fundit, veçanërisht vjet në rrethin e Pukës, aty ku jeni edhe ju, edhe bashkëpunimi i juaj i myftinisë Pukës me Bashkinë Islame të Kosovës, pra në çfarë vendi është, çfarë bashkëpunimi keni mes jush dhe Bashkisë Islame? Në fillim Islami në Pukë, pra mbasi lirisë e besimit flas, numërohen njerëzit ose familjet me kokrat që agjeronin Ramazanin. Tani elhamdulillah Zotit kemi shumë agjërus. Tani kohët e fundit shumë agjërus janë shtu edhe në qytetin e Fushatësit, por rekord dallojnë shumë gratë. Gratë janë më shumë agjërus se sa burrat, edhe rinia po ashtu. Madje është një atmosferë e tillë për shembull në qytetin e Pukës, kemi agjërus që agjerojnë edhe të besimit jo islam, që agjerojnë dhe respektojnë, sidomos natën e Kadrit, sidomos edhe ditët e xhumë. Atmosfera në qytetin e Pukës është rigjeneru, sepse ne për shembull ku thirret e zani siç ka qenë kohët e vjetra, bie daulle tani. Edhe kjo jep një emocion ekstra, shtesë. Tek ne këtu në prezent përveç daullës, një shenjë është edhe krisma e topit, pra nga kalaja, po topi nuk ka qenë rrugë petarda ose gjëra të tjera, ajo ndëgjohet. Po thoshim në tërë qytetin ndëgjohet nga kalaja. Ndërsa atmosfera e Ramazanit ka ardhur duke u rrit edhe fal vëmendjes konvensiman, por edhe fal bashkëpunimit që Myftinia e Pukës ka me Bashkinë Islame të Republikës së Kosovës. Ne jo më larg, po mbrëm kemi zhvilluar një tribunë islame, Ramazani muaj Kur'anit, ku kishim një delegacion nga Prishtina, Kasim Kërguan dhe Bahriu Sedil, të cilin ne i falenderojmë. Më pas shtruam edhe një iftar, më pas kemi shpëndar disa ushqime për familjen e nevojë, dhe për të mbyll bashkëpunimet tona kanë qenë me Myftininë e Prizrenit, siç është edhe ky sot që ju na keni ftuar në iftarin tradicional, të cilën ne jurojmë inshallah shumë e mirë edhe pa kufi dhe pa limit iftarët e tjera. Bashkëpunimet tona janë shumë të mira, të cilat kanë arritur me rikthy atmosferën, gjallërimin e fesë islame, në veçantë të Ramazanit në qytetin e Pukës. Mifti, ishte kënaqësi që kemi sonte në këtë studio të hapur ose të improvisuar, mirë po ambient më të bukur mund të them 60 ditëve asnjë nga mediat tona, jo vetëm Kosovë, po jashtë Kosovë nuk mund të bëhet nga ajo që kemi neve, malet e sharët në njërën anë, kalajnë në anën tjetër, xhamia Sinan Pashës, Pashtriku, po thuaj se i rrethuar nga të katër anët. Faleminderit, ishte kënaqësi që kemi sonte dhe gjithë teleshikues të marrin informata
në veçanti në atë periudhën e errët, më të vërtetë jemi të etur dim ende se në çfarë mënyre është luftuar dhe çfarë mënyre janë përsekutuar muslimanët në ato vite të komunizmit. Faleminderit Mufti, ishte kënaqësi për ne. Faleminderit edhe juve. Të ndërrua të shikues, me të vërtetë ato që na i tha Muftiu na bën që të themi Zotit elhamdulillah jo një herë, po edhe me qindra dhe mira herë për këto vite të lirisë tani që i gëzojmë neve në Kosovë, po edhe në Shqipëri dhe në ato vende tjera ku ishte komunizmi pra në atë kulminacion e tij. Prandaj kushdo që mundohet të luftoj këtë fe, i madh Zoti ka ruajt atë nga koha e pejgamberit alayhis salatu wasalam dhe ka garantuar se të ruajë deri në ditën e gjykimit. Prandaj të bëjmë për atyre që të ndihmojmë kësaj feje me çfarë do mënyre që neve kemi, me çfarë do raste që neve kemi mundësi të ndihmojmë. Me shpresë kemi Zot që këtë ditë të sotme Allahu na ketë pranuar agjërimin dhe duke dëshiruar iftar të këndshëm ju përshëndes Faruku Kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mufti faleminderit.